Bani, le të shkojmë të kujdesim i përqenushën. Loj. Banj. Trek. Dhe gjumë. Cila është e parë në listën e Klarabellës? Gjuja, e drejtë, nuk ka që, sepse do të luajmë. Do të lajemi. Do të hamë drek. Dhe do flemë. Çfarë kemi më pas në listën e Klarabellës? Banja, e drejtë, duhet të japim Belës një dush. Loj. Baj. Drek. Qum. Cila është e treta në listë? Dreka. Tumër. Loj. Baj. Drek. Me çfarë kemi në fund të listës? Gjumin, e drejtë!